Auto una la mia. You ruined my cigarette. Oh my god, I'm awful. You are? Yeah. Pandusha drillone with our zoo. Tu știi drill? Bine. Edhe une kur të rëcohet dikush jam shumë jam e keqe. Se më kap histeria dhe më kapsh edhe vet kur të rëzona o drill ku kena me hec kështu. Ha? Kjo është ajo dhoma e ditës. Asi e kena që pjesën papën. Për të ditë. Momentin që që duhe shiu ajren. A shiu të ajren ku shiu. Një ajri pasër, sidomos drejt për Prishtinës më nalë këtu, është si me qenë tjetër botë, saj përket, pastërtis të ajrit. Pas ka marrë malli, më mush frym të aman pa dertë se qka je ka thi, qka rajri je ka thi. Edhe është tem tjetër, po më zvet për neve, qka nëse nuk ndryshohet diqka, nëse nuk ndërmire diqka, atëher s'kan munal smundjet e radhës, nuk kan munal kanceri, nuk kam unall e shumë smundje përveç Covidit, do të kena me pas të merë. Po shpresoj që diçka ka me ndodhë ndërku, edhe ka me marrë shteti me këtë punë ma seriosisht. Që kjo është ajo shpia që pata që jetë me ndonë juve, është një prej investimeve që e kam shumë për qepi, nështë apse është ofër Prishtindës, është afër Tiranës, është në Gjiri Ljalsit, edhe Ljagja, si që po duket edhe që kemi pa në projekt, që ka me qenë një ndër Ljagjën më të mëdhaja në Balkan, hoteli Melja, që është zinxhir i një ndër hotele shumë të mira në përbot, e që ka zgjedhë me ardhë të Gjiri Ljalsit. Edhe e shumë arsye tjera pse kemi vendosur, pse kam shumë për qefi. Kështu që rrugës për Tiran u nalëm me pa shpjen se ku kanë mri dhe a kanë punu diçka deri tash, po si që po shihet jo, se normalisht është shumë projekt i madh, po besoj që deri në qërshua kemi me pas gati. Edhe me nëzis po presë me fillu pas taj puna ja, puna drilonit është më marrë me punën e vrasht, me ndamjet e dhomave, me rrime, me kutadionit, qa do të që shkojnë me punën e vrasht. Mas një puna jam është ajo puna që është fancy, me bo me mobilimin, interjerin, në më në qka të përket me interjer të mbranqëm, unë e jam të shenja i mi mirë tina. Qa gjithë kohës ko me gjiru, projektin fillim është kur t'ja filloj, po edhe mas një kur të kryhet krejt, që që kjo është pun që e bëj një herë për një herë, for fun, edhe du shumë, është my kind of my hobby. Po, nuk i kësha pritu me po edhe dhe sja, në tarëmën, se e du shumë, edhe besoj që jo me mirë,
po puna mas mirë të vlerësohet ku të shihet. Kështu që s'po du me pol, du mi au tregu në fund qka kena me bo, edhe me qfar mobilje, me qfar në gjyra, të shpis kena me shku, dhe më thonë, ko me bo video për përfundimesh që shka me në kry projekti. Mom, Victoria, this is the boy's spot and this is the girl's spot. Yes. So this is the boy's spot. That's right. And let me show the girl's spot. I think we have a better spot than you guys. Maybe. What maybe. About yeah. There are three people. Is that what you mean? He's a boy, so he's not in your group. He's a boy. Yep. He's not in our group. That's fine. Because he's a boy. And it's so cute. He's so cute. He is cute. But I think you, mister, are cuter because you're bigger. How about that? You do keep it. They fight clean on me. Hello! Hajde, që shkemi aniste, ma. Që shkemi aniste, me thot. Restart! Who's crying? Rahu. Look at this dude. This dude. Look at this dude. This dude. I'm not a dude. Hajde, me ra tregu diçka, pra. What is up, everybody? You're going to see her? What color do you want? I'm gonna choose pink. There's no pink food. No pink food? Actually, we can make a pink spaghetti. That doesn't even exist. A pink pasta. You know what there is? Okay, I'll choose... pink donut. A pink donut, yeah. Okay, so... Leave the challenge now. Tell them, whoever is watching, tell the camera something about your favorite things about your mom, and I will tell them my favorite things about you. How about that? Lay down. Okay. My favorite thing is to eat. Mm-hmm. Is going to be... No, tell them your favorite things about me. Oh, my favorite thing about her is because I love you. That's it? No. Come on. Run. Can we talk like grown-ups? Oh. Look. Që tash pak ma herët jemi ardhë në hotel edhe qysh po shihet s'kina me mujt me flej qysh duhet se rënushi është kogja excited që kjo është pushimi jon oh my god. It's just like Play-Doh. Rone. It's just like Play-Doh. Rone. You have to fix your hair. I'm gonna kill you. Look at my hair. Mom, look at her hair. Look at her hair. Mom, look at her hair. Time to go to sleep. You gotta go to your bed. Oh my god, I look awful. I look awful. Hello, this is my locker. Yeah? Is it okay? Why do you like to stay there? I have a secret code right here. It's got the safe. And I locked it in with my secret code. Nobody can unlock the safe now. Mom, oh my god, Ronnie. I will make the code. Only Ronnie knows the code. You're drinking iced tea at 10. It's not 8. It's 8. Oh, it's 9 o'clock. Almost 9. Duhet më qumë po gati me ogër më njëz. Hey, kjo është më njëzi jota?
Qeqë shtrano të mija kur Kur të del prej shpis His favorite cheese Qëre Normal, është pion cookies Edhe së arone dush me hunger Sane ma të mira në shpi Cereal Cereal pa Cereal pa qëmsht Këtë tjetëri këtu nuk është happy Cheese me cereal Oh, run